Syzet e dillit nuk janë thjesht aksesor veror, por shërbejnë edhe si mbrojtëse për syrin. Por nëse duhet të mbrojmë të organ të zbuluar, duhet pasur kujdes blerja e syzeve. Okulistët thonë se mjaft qytetarë ndalin në rrugë për të blerë syze pa marrë parasysh se sa të dëmshme mund të jenë ato. Suzana Zhuka thotë se syzet optike tregtohen në çdo bulevard apo rrugicë të Tiranës, por ato nuk kanë xhama organik dhe pasojat tek përdoruesit janë të mëdha. Shumë njerëz mendojnë që është më luks të ketë një varse ose një hunas, sa një palë syze të mira që janë goxha me efekt mbrojtës për syrin e njeriu, që është organi më i rëndësishëm, organi të parit, me pa të cilin besoj që asnjë njeriu mund të kryejë të gjithë detyrat e tij, funksionet e tij në punë, në jetë, në familje. Sipas okulistes, syzet e diellit duhet të jenë cilësore dhe këshillohet blerja e tyre në optik. Okulistja thotë se kujdesja për sy duhet të kalojë edhe kufizimet ekonomike që mund të kenë qytetarët për të blerë syze cilësore. Ato janë biles, ato mund të them që kanë edhe një dëm, shkaktojnë edhe një dëm tek syze, sepse ato janë jo xhama, nuk janë xham organik, janë thjesht plastik, të cilat ndikojnë negativisht shumë në shikimin e sidomos të grup moshat që janë adoleshentët, fillojnë pas edhe problemet me të parin, fillojnë dhe anomalitë e refraksionit, si që janë hipermetropia, miopia, astigmatizmi. Por anomalitë nga sytë nuk e kanë origjinën vetëm në përdorimin e syzeve jo cilësore. Problemi është, thotë okulistja, se shumë qytetarë shmangin vizitat tek mjekët dhe blejnë syze me numër që nuk është i këshillueshëm. Sipas mjekës së okulistes, ka një rritje të numrit të personave që kanë probleme me sytë. Kjo ndodh për shkak të përdorimit të syzeve të gabuara, si dhe kontaktin në shumë orë me kompjuterin apo televizorin.